programa. Po shikoni, kjo pritej, në fakt, propaganda qeveritare s'ka bërë as më shumë dhe as më pak atë që ka bërë në 10 vjet, që edhe skandalin e ka promovuar për fitore. Po. Kemi degeneruar në një pikë ku edhe çështjet që janë objekti hetimit, s'pak madje me persona të arrestuar nga kryeministri paraqiten si suksese të qeverisë dhe thot s'paku të bëj punën e vet. Pra ne tashmë jemi familiarizuar me këtë mod absurdi. Ku nga njëra anë ndodh tjetër gjë dhe nga ana tjetër propaganda shkon në një drejtim tjetër. Libri që ju përmendni, jo vetëm që i ka bërë një skaner zgjedhjeve se si janë zhvilluar ato, por në fakt ai po t'i hysh thell gërmave, ai ishte edhe një, ajo është edhe një grafi që është bërë sistemi administratës zgjedhore, posaçërisht Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Kolegjit Zgjedhor, të cilët me duart e tyre që në fillim të procesit zgjedhor filluan të luanin ping-pong me ligjin zgjedhor, bënin skenar sikur hiqeshin si të pavarur dhe në fund ju e patë se çfarë masakre bën, kështu që problemi është që ke një majorancë e cila vjedhjen e votave e ka në ADN-n e saj, por edhe si instinktiv, në çdo zgjedhje. Një pjesë e publikut mund të thotë e dinim. Shiko, ta dish e dinim do vinte votat. Bukur. Shumë mirë. Po këta që e dinin që doa vidhin votat, si doa vidhin votat, mirë të fshet apo kundrejt shpërblimit? Sepse ka dhe një, shiko, ka dhe një... Ka vjedhje, ka shqitje. Ka dhe një, po, ka dhe një munges sinceriteti nga njerëzit, është e turpshme një zgjedhës të dalë dhe të thotë, po ne dishim që do na i vjedhnim. Kini pari ju, më një bicikletë të kesh, më, po themi, një biznes, të lësh derën hapur të lokali dhe nesme në mëngjes, të ankohesh që u vodhe, ndërkohë që ti s'ke marrë si masë. Së paku ti në ndërgjegjen tënde, të marrësh masat e tua që votën tënde ta kesh me integritet, ta lesh të pacënuar. Kështu që e gjithë kjo tablo, e ky puzzle, se është bërë puzzle i tash. KQZ, majorancë dhe një elektorat i cili është mësuar tashmë në fillim e shikonte lekun me habi. Dhe tashi, nëse nuk ja ofron lekun, a i thëtë nuk kemi të bëjmë me zgjedhje. Sepse më goni nga elementët e lëtsorë. E lëtsorë të tjë dhe jetik. E qartë, vlera e këti libri, naturisht, do tjetë akoma më rëndësishme, po të kemi parasysh Shqipërinë